Ajo kafe, dhashtë Zoti që po e shijon tani këto momente me babin tënd. E nderuara familja Kasapi, nënë e dashur, bashkëshorte, vëlla, motër, kolegë, artistë, qytetarë, shqiptaria e madhe e Shpat Kasapit. Kurrë në jetën time nuk isha paramendu që unë do të flas në këtë foltore për Shpat Kasapin. Kurrë në jetën time nuk isha paramendu që intervista e fundit e tij do të jetë bashkë me mu. Kurrë në jetë nuk isha paramendu që intervista e tij e fundit do t'i falënderon secilin. Do ta falënderon nënën për sakrificën e mundit që ka bë për të. Do ta falënderon bashkëshorten që e ka sjellë djalin në jetë. Do ta falënderon vëllaun, do ta falënderon motrën, por mbi gjitha i thotë gjithë atyre cilëve më falni nëse ju kom lëndu apo kom gabu. Ama Shpati ka qenë i pagabushëm në çdo moment dhe çdo sekond. I buzëqeshur gjatë gjithë jetës. Nëse kemi dashtë me realizu diçka, bashkë me Shpatin e kemi çu deri në fund. Shpati e ka dashtë jetën, e ka dashtë muzikën, mbi gjitha e ka dashtë njeriun si njeri, sepse ka ditë me respektu. Gjithmonë pyetja ime ka qenë, pse bre Shpat, gjithë ndryshojnë, ndoshta ndonjëherë janë edhe mosmirënjohës, pse s'ndryshove asnjëherë në jetë? Ky jam unë, ky jam Shpati, i cili fakt u rrita prej një familje që din me respektu edhe din me eduku. Dhashtë Zoti që fjalët e tij t'i ruajmë gjithmonë me nostalgji, t'i ruajmë me dashuri, por ajo kafe, dhashtë Zoti që po e shijon tani këto momente me babin tënd. Po ja tregon gjitha fjalët dhe po i tregon që jemi ne të tjerët jemi mirë, por një ditë do të bashkangjitemi edhe bashkë me ty. Kanga jote, vepra jote, kujtimi yt Shpat Kasapi, kurrë nuk do të vdes, do të qëndron gjatë gjithë jetës bashkë me ne. I pavdekshëm kujtimi për ty.